Operacioni ndërkomptari i monitorimit pas konfirmimit në detyr të prokurorit të prokurorisë për gjithë shmejat Kosova nga shkalla e pare vetingut, i kërkoj institucionit të komisionerit publik ankimim në kolegjin e posaqëm të apelimit, pasi si pas të kishtë kaluar me parregullsi. regullësi. Ky fundit e mori parasysh kërkesën dhe ankimoi vendimin e këpëkës pranë kolegjit të posaqëm të apelimit. Në sancën e partë në bajtur në këpa, institucionit komisionerit publik u shprese subjekti Kosova nuk arrin të justifikoj një shumë të konsiderueshme për blerjen e një apartamenti në Tiran, me si përfaqe 98 m2. Kjo sielje si pas titë se non besimin në publik. Subjekti ka shmangur tatimet për blerën 1.500.000 lek dhe për të ardurat 2.5 milion lek për shqitin e një apartamenti në Korç, nërko që një nga pikat më shqetsuose në drejtim të Kosovës, ka qenë edhe një denoncimi më bërritur nga qytetarët, të cilët mes të tjerave e akuzojnë për lidhje me personat të botës e krimit në qytetin e Beratit, që si pas tyre janë informacione që gjenden lehtësisht edhe në Google, ma dje janë edhe familjar të ti. Mbrojtës i Kosovës, Sokol Hazizaj është shprehur se pretendimet e komisionerit publik janë të pabazuara dhe se lidhur me dyshimet për shifrën për 1.5 milion lek, vihen në dyshim, provat që ata kanë paracitur në KPK. Vetë Kosova ka dhe në argumentit e ti se përgjatë gjatë gjithë jetës ka paguar të gjitha taksat dhe se shqitja apartamentit në Korqë është zëvendësuar, më një tjetër apartament në Tiran për të cilin pretendon se i ka marrë shumë në rregull